Përshëndetje fitore dhe për ju në studio dhe për gjithë shikuesit e televizionit Kanal 10. Atëherë Uda Ekonomike Gjermano-Kosovare sot me fillim nga ora 16:30 ka mbajtur mbledhjen për zgjidhjen e kryetarit të kësaj ode. Me rast kuvendi i kësaj ode ka zgjedhur si kryetar të bordit zotrin Besnik Beqiri, njëherë është një nga afarestët më të suksesshëm në Kosovë. Vlen të ceket që Besnik Beqiri ka jetuar për disa vite në Gjermani dhe ka në shtetësinë edhe të këtij shteti. Ai ka dhënë një kontribut, ka qenë angazhuar pra në disa misione ndërkombëtare dhe ka dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm edhe sa i përket organizimit të zgjedhjeve dhe ndërtimit të institucioneve vendore. Gjithashtu, sa i përket jetës personale, zotri Beqiri është nga komuna e Mitrovicës, por jeton në Prishtinë me gruan dhe me katër fëmijët e tij, si dhe është djali gazetarit të njohur Mon Beqiri. Gjithashtu, është rëndësishme të përmendim që zotri Beqiri përveç njohurive të thella që ka në fushën e ekonomisë, ai gjithashtu një edhe katër gjuhë të huaja dhe ka influencë të lartë sa i përket raporteve rajonale dhe atyre ndërkombëtare. Ky kuvend, pra Uda Ekonomike Gjermane Kosovare, ka mbajtur kuvendin e 10 me radhë gjatë ditës së sotme dhe ky kuvend ka gjithsej 125 antar. Vlen të ceket që përveç Besnik Beqirit, për këtë pozit pra të kryetarit të bordit, kanë kandiduar edhe 8 kandidat të tjerë, si dhe votimi është zhvilluar në mënyrë të fshet. Ne kaq kishim informacione nga kjo lidhje direkte, nëse nuk keni diçka për të pyetur, e kalojmë linjën në studio.